Sa të gjatë që jeton njeriu në jetën e tij, 20 vitet e para të jetës janë më të gjata për të. Jeta nuk i është dhënë në pronësi askujt, por vetëm në përdorim. Kush jemi ne në fakt? Cili është misioni i njeriu në tokë? Për këto dhe shumë të tjera, na ndiqni pas pak me musafirin tonë në studio. Mirëmbrëma shikues të Radio Televizionit Publik të Kosovës, mirë se erdhët në emisionin Kuqija Show. Ashtu siç e thash edhe më herët, sonte do të flasim për një temë shumë interesante. Do të flasim për temën jeta dhe njeriu. Për me diskutuar lidhje me këtë temë, sonte kam ftuar një teolog shumë të njohur. Me neve sonte është teologu jonë i njohur Ardian Sediu, e ftoj me Eduard Rogiti. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit që erdhe. Faleminderit. Mirë se erdhe. Mirë se u gjej. M'lejoni të falenderoj për ftesën. T'ju përshëndes juve, stafin tuaj dhe gjithë ata që na ndiqin këtë emision. Faleminderit shumë. Inshallah nuk na rrok syni keq se kena shumë shikues. Inshallah, inshallah, shpresojmë ju. Shpresojmë ju. Faleminderit Dorat Akiti për Erhoxhën. Sonte po do të flas me thashë edhe më herët të prezantojmë për jetën e njeriu. Në fakt kush është njeriu? Aljan. Bismillahirrahmanirrahim. Po, kur flitet për njeriu, jemi duke biseduar për një krijesë që për nga aspekti krijimit përbëhet prej dy, do me dhënë, komponenteve. Është krijesë dualiste, përbëhet prej shpirtit dhe prej anës fizike materjes. Kur flitet për njeriu, po flasim për një krijesë e cila është e privilegjuar nga Zoti i Madhrishëm. Po flasim për një krijesë të cilës Zoti i Madhrishëm ja ka besuar emanetin në sipërfaqen e tokës. Po flasim për një krijesë e cila i është ngarkuar një detyrë për organizimin e jetës edhe individuale, edhe familjare dhe shoqërore. Pra po flasmi për një krijesë komplekse, por që ka një reputacion radhëpart të krijuesit e Zotit Madhërisëm dhe ka një mundësi për atë menaxhimit të ndërtimit të jetës dhe kështu me radhë. Po në fakt, kush është njeriu në aspektin po mënoj, a është e ka sjell Zoti vetëm me pas lumturi, me hangër, me pijë, apo cili është misioni i tij vërtet këtë jetë? Pra kur flitet për njeriu, është fjala, për misionin e tij, për priardhën e tij, për destinacionin e tij, pa dyshim se duke pas parasysh që kjo krijesë ka vlerë të madhe, edhe qëllimi është i madh. Për shembull, jetën kësaj bote kur kemi ne për shembull vlerësime të mëdha, edhe misioni është i madh, edhe vlerësimi është i madh. Ky njeriu për cilën po flasim, nuk ka ardhur vetëm që me i shiju të mirë të kësaj bote materiale. Por në realitet ka ardhur me tregu edhe anën shpirtërore të tij, edhe anën morale të tij, edhe anën vizionare të tij. Pra qëllimi kryesor i njeriu në radhë parë është njohja e Zotit. Dhe Zoti i Madhërisëm njeriu në këtë botë njeh përmes argumenteve të jetës, përmes bamirësisë, përmes diturisë, përmes respektit, vlerës, ndërshmërisë e kështu me radhë. Pra gjitha këto janë ato të cilat pra ja mësojnë njeriu me njohjen e Zotit i Madhërisëm. Po ku destinacioni i njeriu? Kjo jetë pra ka një destinacion. Dhe qëllimi i krijimit të njeriu në jetën e kësaj bote është me arrit qëllimet finale në botën tjetër. E distancioni fundit njeriu pa dyshim pra janë pjedestalet e botës tjetër, atje pra ku nuk ka fund e mira, po ashtu edhe keqe. Bravo. Është thau pak më herët që qëllimi i njeriu në këtu është adhurimi ndaj Zotit, edhe qëllimi i jetës. Po a është adhurim ndaj Zotit shkolla, a është adhurim ndaj Zotit puna, a është adhurim ndaj Zotit leximi? Pyetje shumë e vënë. Që të kuptohemi një herë mirë. Kur i referohemi adhurimit, fjala adhurim në terminologjinë islame është një term shumë i madh. Për shembull, edhe studenti në bankat shkollës, nëse është ul në emër të Zotit të Madhërisëm, ai është duke adhuruar Allahun në formën e diturisë. Edhe bujku atje në orë, i cili fillon punimin e orës në emër të Zotit, edhe ai është duke adhuruar Allahun Azza wa Jall. Edhe ai tjetri po shën misione të ndryshme, edhe ushtari në kazerma, edhe mësuesi në shkollë, edhe profesori në universitet, të gjithë pra janë duke adhuruar Allahun në formën e vet. Për shkak se fjala adhurim ka një tretman të madh. Shpeshherë rreth së fjale për shembull gjejmë jo mirë kuptim të masa. Sepse kur flitet për adhurimin, më një herë njeriu t'i shkon mendja ndoshta po bëhet fjalë vetëm për namazin, agjërimin e kështu me radhë. Jo. Fjala adhurim në Islam, në terminologjinë kuranore, është një term shumë i gjatë pra që përfshin shumë aspekte të jetës. Dhe kjo është, domethënë, ajo bukuria e fesë, të cilën e mëson njeriu pra se si adhurohet Allahu, Zoti i Madhërisëm, edhe në jetën e përditshme. Pra dhe ky mision që dedikohet mirës me një farë forme është adhurim ndaj Zotit, ndaj Zotit Madhërisëm. Sigurisht. A mund ta kuptoj për shembull qëllimin e jetës, hoxh, ai që nuk beson në ekzistencën e Zotit për shembull?
në jetën e kësaj bote ka rrugë të shumta të ndërtimit jetës. Por vetëm një është e cila i garanton njeriu lumturi dhe ja mundson me kuptuar realitetin e substancën e jetës. Kur i referohemi kësaj pyetje, është një ajet në Kur'an që Zoti i Madhreshëm flet për një kategori të njerëzve dhe thot ata e njohin vetëm sipërfaqen e jetës dhe jo mbrendsinë e kësajna. Aq sa kam lexuar nëpër libra dhe filozofike, po edhe fetare, kam pasë e ka të vështirë me kuptuar realitetin e jetës ai i cili nuk e ka kuptuar rëndësinë e besimit. Pse? Sepse kjo botë e ka një dizajnor. Kjo botë e ka një arkitekt. Sigurisht. Dhe arkitekti së bote duhet përfshi jetën mrena, gjithsinë, është Zoti i Madhreshëm. Si ka mundësi pra me kuptuar rëndësinë e një objektit në qoftë se ti nuk e kupton kush është projektuesi i saj? Bravo. Pra Zoti i Madhreshëm. Shumë e vërtet. Pra Zoti i Madhreshëm duhet të nivet në radhë parë si projektues. Dhe një shembull tjetër që kanë dhënë filozofët. Po. Sa i përket atij që beson dhe atij që nuk beson, si e konceptojnë jetën? Është e ngjashme sikur ai i cili e njeh notin edhe ai i cili nuk e njeh notin. Për shembull, ndalemi pranë një lumi të thellë. Njëri prej neve di të noton, tjetri jo. Ai i cili din të noton, hyn mrena në lum dhe shijon. Ky i cili nuk noton, domethënë në orbitën e besimit, i ngjon atij i cili pra nuk po noton në ujë, provon me shiu, por nuk është i njëjtë sikur ai i cili është mrena në ujë me atë që është jashtë. Pra ai i cili provon, pra ai i cili provon me kuptu jetën pa besim, bazuar në aspektin kuranor dhe aspektin filozofik, e ka të vështirë me i korë sukses e lumturisë këtë botë. Dhe mos të harrojmë, sepse na duhet ta kuptojmë këtë çështje, jeta ka rrugë të ndryshme. Vetëm një rrugë është e cila e lidh kaluarën e njerëzit, para ardhmën e tij në këtë jetë, të tashmën dhe rrugtimin e tij për përjetshmën. Ajo është rruga e besimit. Nëse pra nuk kuptohet jeta përmes dritarëve të besimit, ky njeri pra ka të pamundur me kuptuar preardhën dhe ka të pamundurën me kuptuar rrugtimin e tij për botën e përjetshme. Sigurisht. Bravo Hoxh për këtë fjalë. Fjalë të mira dhe edhe pragmatike, të kapshme. Faleminderit, faleminderit. Shpesh kam dëgjuar të thonë që shumë feje pe kërkojnë Zotin aty ku s'dohet. Për shembull, muslimanët e kërkojnë Zotin Çabe. Budistat e kërkojnë Zotin në Tibet, për shembull. Në Jerusalem e kërkojnë krishterët edhe jahudit. Ose për shembull çerbelosh etët. A mos në shtap e kërkojnë gabim, Zoti mund më qenë zemrët besimtarët, për shembull, dohesh, mos më rrok, mos më kap, mos më pas luftra për gur, për objekte, për... Kjo është një pyetje shumë dimensionale. Në radhë parë duhet të sqarohemi se muslimant nuk e kërkojnë Zotin në Çabe. Sepse Zoti i Madhreshëm s'ka nevojë për vend as për kohë. Ai është krijues. Dhe ajo atij që përshkruhet koha dhe përshkruhet vendi është krijes. Pra Zoti i Madhreshëm është krijues dhe jo krijes. Ne nuk e kërkojmë Zotin në Çabe. Nuk e kërkojmë muslimant të fjala, nuk e kërkojmë Zotin në Çabe. Thjesht ne respektojmë Çabën si një pikë referencë nga ku ka filluar jeta shoqërore në tokë. Dhe e respektojmë Çabën si kible për të cilën Zoti i Madhreshëm e ka garantuar në Kur'an. Milionit ja them një gjë. Të gjithë e dinë se krijuesi absolut është Zoti. Dhe pra duhet ta kuptojmë se vetëm atij ka takuar me vlerësuar diçka. Nëse Zoti i Madhreshëm e paska vlerësuar Çabën, atëherë pse mos ta respektojmë ne? Sigurisht. Por ne nuk e adhurojmë dhe nuk e kërkojmë Zotin e Çabe. E as nuk e adhurojmë Çabën. Ka zbrit një ajet në Kur'an që ka zgjidhur këtë problem. Për shembull, Zoti i Madhreshëm thot, dhe adhuron e Zotin e Çabës, jo Çabën. Adhuron e Zotin e Çabës, ai i cili ka garantuar njeriu jetën këtë botë. Dhe i cili ka garantuar rrugtimin e sigurt në jetën kësaj bote. Pra ne në Çabën nuk e kërkojmë Zotin sepse Zoti s'ka nevojë për vend, por ne respektojmë vendet e shenjta, tu fillu Çabja e cila prin njëra prej objekteve më të vjetra në historitë e njerëzimit. Dhe sipas literaturës islame, me të ka fillu jeta shoqërore, jeta njerëzore në tokë dhe me të përfundon. Por ne nuk shkojmë atje për ta gjetur Zotin, sepse Zoti i Madhreshëm është gjithkund me diturinë e tij, me dijen e tij, me shikimin e tij, me dëgjimin e tij, me fuqinë e tij absolute, pra sepse është krijues dhe nuk ka nevojë për vendin, nuk ka nevojë. Domethënë është gjynamu ka për gjësande, për shkak të objekte të ndryshme. E tash ku kemi fjalën te luftrat. Këtu domethënë është një tretman tjetër i shpjegimit. Ne nuk luftojmë, në Islam e kemi fjalën, nuk luftojmë për të degraduar vlerat e tjetrit. Por në Islam, po flas si definicion i luftës, në Islam luftohet për të ruajtur vlerat e njerëzit.
shpesh herë në jetën kësaj bote në shoqëri të ndryshme, janë ballafaçuar shumë dy ushtri. Njëra ka qenë e cila ka shkatru, e tjetra ka qenë e cila i ka mbrojtë vlerat. Pra, ne me një farë forme të muslimant, në rast se vije deri te lufta, sepse është opcioni fundit në taburin e islamit lufta, sepse Zoti i Madhërisht e ka nderuar njeriu dhe ka lënë të lirë me zgjedh besimin. Madje në Kur'an, Zoti i Madhërisht kur flet për tokën dhe qiellin, më njëherë thot, e kush jeni ju pra që doni me ndryshu gjuhën dhe racën? Pra është e pa mundur t'ja ndryshosh kohën djelit, po aqë e pa mundur është t'ja ndryshosh njeriu zhvillimin e tina, komtar ose racore, është të mera. Pra, në nuk luftojmë për t'a degraduar, dika në fjala, e asë nuk luftojmë për t'ja uzurpuar bindet tëre, por thjesht njëtë në këse botë njeriu mund me qenë dhe i gabushëm, dhe shpesher luftrat nuk kanë kuptim që s'kanë pas dheri mësot, për shka këse kur on pyetje jetë njeriut, çdo tentativë tjetër është e pavlerë. Sigurisht. A për shembull është gjëna, e thalla pak më herët, është gjëna me besun në gjësande, hoç. Sepse Zoti është në zemrën e gjithë secilit, apo jo? E pastaj tash kur e shpjegojmë këtë çështje në the, ka shumë fe për shembull që beson dikush, beson lup dikush i nderuar, kur flasmi në Islam. Kur flasmi në Islam për besimin. Pista e besimit është zemra. Dhe ne në Islam e kemi një definicion. Të besohet me zemër, të shqiptohet me gjuhë dhe të vëhet në praktik besimi. Kështu konsiderohesh musliman. Do me thonë, për dallim prej feve tjera, ose për dallim prej shumë filozofive të cilat shembull, njerëzit e besojnë Zotin formën e vetë. Kurse ne te muslimant është fjala, Zotin e Madhërisht e besojmë si pas fjalëve ti në Kur'an. Dhe besimi fillon me zemër, pasaj shqiptimi me gjuhë dhe kryrja obligimeve të mundshme në jetën e kse bote. Kur themi ku e ka Zoti vendin, jo, besimi bëron në zemër, por Zoti nuk është zemër, sepse ai s'ka nevojë për vend. Dhe thash më herët, Zoti s'ka nevojë për vend, por njeriu duke qenë se është krijesë e Zotit Madhërisht, dhe është dizajnuar që në vazhdimsi tani na fërsin me Zotin e Madhërisht, shpesh herë thot, ja pra mu knaq zemra pi besimit në Zotin e Madhërisht, ose shpesh herë edhe loti rjedh për shkak të fuqisë së besimit që bëron nga zemra. Por që kuptohet se kjo është një inspirim për Zotin e Madhërisht për ta gjetë vërtetën njeriu nëse bote. Unë e di në fakt pse i referoheni, po për audiencën tonë, pse në fakt i referohen për shkakun që Zoti në qiell, na ndjen Zoti na nin na shep prej qiellit. Cila është arsyeja për shkakun që thonë që Zoti po na shep prej lartë kështu? Kjo është një prej temave më diskutabile në shkencën e akaidologjisë. Akaidi është një lënd apo një lëmi e cila mirët me studimin e ajeteve në Kur'an të cilat flasin për cilësitë e Zotit Madhërisht. Për cilësitë, për shembull, qendësore, për atribute shumë rrallë. Dhe një prej temave më të rëna në akaidologji është tema kur flet për Zotin e Madhërisht dhe qëndrimin e tij. Që të kuptohemi një herë mirë, kur ka ekzistuar Zoti, nuk ka ekzistuar toka dhe qielli. Që nuk kupton se Zoti s'ka nevojë për vend. Po kur referohemi lartësisë, e kemi përshtytur për pozitën, jo për vendin. Sikur për shembull që janë pozitat për shkollim. Shumë e qartë. Sikur për shembull një person kur ta përshuna, thonë ai ka një pozitë të lartë. Po. Ose ai ka një ulse të lartë, që nuk kupton se ai ka një pozitë. Por jo domethënë atë aspektin fizik, sepse Zoti i Madhërisht nuk ka nevojë për vend. Dhe këto ajete në Kur'an kanë ardhur të shumta që flasin për Zotin, sepse Zoti i Madhërisht duke qenë i mëshirshëm për njeriu. Dhe këto është dallimi mes islamit dhe ideologjive fetare. Zoti i Madhërisht nuk e ka lejuar njeriu të bredh rrugëve të besimit gabun, por ka fol për vetveten. Dhe i ka thonë, ja, unë jam kjo pra, kryusi yt, pa fillim, pa mbarim, ai cili dëgjon, ai cili sheh, ai cili din brëndësinë e gjithkujna. Pra nuk e ka lënë njeriu me thonë, me menu kush është Zoti. Sepse në qoftë se ne fillojmë me atë aspektin logjik tonën, me fol për Zotin, në të dytë jemi në studio, të dytë këna me përshu gabimisht, sepse potenciali jo në intelektual është në ryshe për në tjetërit. Pra Zotin Madhërisht, duke mos dashur me lanë njeriu me lajthit në këtë qështje, ka full për vetë vetën. E kur ka full për vetë vetën, ka thonë, unë jam i cili s'kam fillim dhe s'kam barim. Të gjitha krijesat kam fillim dhe mbarim. Unë e shoh për shembull, po shikimi jam në kosë kuj i krijesave. Unë e sundoj, për sundimi jam në kosë i krijesave. Unë e gjykoj, për gjykimi jam në kosë i krijesave. Edhe pastaj kur ka thonë se unë qëndroj mbi arsh, që ai i referohet me qiellit lart, domthonë pjesës së fundit të qiellit, ai e ka përshëndetur se ai sundon nga lart, por s'ka nevojë për pozicion. Bravo.
Për relaksojmë pak më abetin, për shambull, aji i pajtimit huës për këto bashkjetesat që përbohën, për shambull, tash ka ardal një mudere, për shambull, nuk përqenë më mësitin me lyp, mirë po për njëftur, ma herët edhe për bashkjetun, për shambull, po kaloj një 2-3 vjetë, tana për martuhur. Familja në Islam konsiderohet një prej gjonave për mësë me thonë të shenjta, sepse i shenjtëve Zotit më trisho. Pra ndaj edhe ligjet në Islam janë kogja strikte se për kese pune. Për shkak se kur ka diçka me vlerë, edhe ligjen më të ashpra, sepse du të rrutë vlera. Sigurisht. Islami nuk e njef bashkjetesën. Islami e njef kontratën, martesën, beslidhen me zburit dhe gruë si burë dhe grua. Dhe në kuadrë të asoj marveshje, të asoj kontrate, për shembull, krijojnë përgjegjësit reciproke mes burrit dhe gruas dhe rrugtojnë pra të sigurt në jetën e botës në shoftë Zoti ka dhënë numër. Por i bashkëtesa si një nacion i ri në kohën tonë bashkohore, këtë term nuk e njeh Islami, edhe nuk e lejon Islami. Shtrohet pyetja pse? Sepse prej martesës shtohet njerëzimi. Shtohet njerëzimi. Dhe një prej çështjeve fundamentale të Islamit është rrugtja xhenezës. Dhe xheneza e sakt ruhet vetëm përmes një martese të sigurt, e cila ka një mburoj, e cila ka një mbas pas një miratim e pastaj një far lloj mburoje prej ligjeve ancore që e përcjellin martesën. Milioni ta bëjnë dallimin deri unë. Pa problem. Për shembull sot në kohën bashkohore, shpesh herë lexojmë dhe gjejmë thonë se martesa është interes. Kur thuhet martesa është interes, i degradon vlerat e martesës. Sepse kjo t'jep me kuptu se është vetë çështje materiale pra. Dhe njeriu pas ka vlerë, vetë sa pas ka anë materiale. Por ata në Islam martesa nuk është interes. Martesa është në radhë parë ideal dhe një përgjegjësi që besohet njëri tjetrit. Për këtë arsye, bashkëtesa në Islam nuk nifët si term dhe është i ndaluar në Islam. Po për shembull të shpesh unë kam dëgjuar të thonë, për shembull me kolegët e punës të për çafimet që bëjnë, për shembull të të folën të reja që ka ndodhë që përshafuën në mëzveti me një grut huj, a konsideruhet për shumë të rathi hoqë? Sa i përket sa konsideruhet të rathi është qështje pak e ronë, do me thonë aspektin e penalizimit. Mirë po du të kuptojmë se se cila fej e ka protokollin e përshëndetjes. Ma dje se cila kulturë, do me thonë kulturë, po flasëmi, për referuemi tash kulturave komtare, popëve nërëshme, e ka një protokoll të përshëndetjes. Ne jemi shqiptarë, dhe dim protokollin e përshëndetjes në shtëpia tonë, për shembull, ose në udhat atëherë kur kanë qenë si shkollë për neve. Pra nuk ka ekzistuar një formë e tillë. Pra dhe Islami ka një lloj protokolli se si përshëndeten prind, si përshëndetet gruaja, si përshëndeten fëmijët, si përshëndeten shokët, edhe në këtë rast për shembull shoqët e një profesioni. E mënyra e përshëndetjes së tillë që po flitni ju, Islami e ndalon rrëpsisht. Sepse ja respekton të drejtën morale tjetrit. Do me thonë Islami ja respekton të drejtën morale tjetrit. Tashtë, a muna me arë deri të daj konkludimi se po bëhet një vepër penale dhe duhet me pas akuzatje, jo kjo mbetën ndërgjegje të bashkëshortëve. Kjo mbetën ndërgjegje të bashkëshortëve sepse ne nuk kemi të drejtë me paragjiku njerin në formë të jashtme. Po është tradhi, po? Do me thonë, këtu do është me dalë. Do me thonë, nuk është tradhi, por është ndaluar më bon. Sepse ne nuk mund ta paraqyjojmë, ne e shohim këtu e përshëndet, por nuk e dim brendsin. Na unë më thon kjo vepër e ndaluar, por ne nuk e gjykojmë brendsin, qëllimin. Pra në Islam nuk ekziston një formë e tillë. Dhe është çuditërisht me neve, për shembull si popull, me kalimin e kohës, pas luftës deri më sot, kemi evoluar shumë shpejt. Dhe sikurse po shkputni për një traditë, edhe pse unë i takoj një gjenerate të reja dhe jam pro vlerave do me thonë përëndimore, vlerave aktuale tjetës. Por me gjitha të mos harroni se, ka disa gjanat të cilat du të me mbetë fundamente. Po në ryshe nëse njeri ju pra tjetërsohet, jemi në shekullin në nëse një shemot. E ku mas 50 vite? Kjo njeri pra, qëfar reputacioni ka? Qëfar relacioni ka me familje kjo njeri pra? Qëfar respekti ka me familje? Pra janë disa gjanat të cilat feje cenzuron, për tja garantua rrugtimin e shëndosh familjes në analet e jetës. Bravo. Poç, kishme shku me blog part marketingu dhe ishme këthyrë në pjesën e dytë me muhabet. Pa tjetër, falim deri. Marketing, këthemi pas pa.
Jemi këthi prej blokët të partë të marketingut, bashkë me të teologën të ndëruar, Ardian Sejdiu, kësha posë dëshirë një dorë të rëgitje për ta. I falenderojmë ata që mësujnë realizim një këti emisioni, janë sponsorët tonë, përveshën ti me sonë të është për kujdes butiku Volmark në Pej të Menturi. Shkone atje, gjeni ti Shatmina Mello. Falenderojmë shumë Volmark. Është qumshur e jo në drejna me prodhimit e saj 100% naturale, bio që gjeneron në gjithë teritorin e Republikës së Kosovës, si edhe në Maqedoninë Veriore dhe në Shqipëri, ku në kohodët e saj është edhe kompania Rë Ndërkullë e Ndërtimit. Faleminderit shumë. Është pija jo në ese, pije vendure, që prodhut nga Eurofoodi bëhet në Prizren, 100% naturale. Është lagja Allegro që po ndërtuhet në Makresh të në Vëbërdës, përndryshe titullohet Brezovica 2. Shumë artista dhe sportista tashmë janë vendosur aty dhe kanë marrë shtëpijat e tyre të preferuara. Duart të kitje për këtë lagje mrekullueshme. Përndryshe, pronari i lagjes është Labinë Trexha që sonte e kemi prezant. Ne falenderojm shumë. Është mobileria ju Bungu që ka rregulluar këtë skenografi tonë të mrekullueshme. Faleminderit shumë dhe asaj. Si dhe mobileria tjetër në Ferizaj, mobileria Rinura që është sponsori juni. Faleminderit shumë. Hoqë për me posë sanët mira, du të me posë durim. Pa dyshim. Ha? Edhe durimi është pjesë e besimi, sigurisht. Pa dyshim se... Si me po sabër për shambull në situatat pa durushme, si me po durim? Pa dyshim se durimi është një prej cilësive më të mira dhe virtyte më të bukura që mund t'i posedon njeri ju. Është thënë në për filozofi se kujt i është dhënë durimi, i është dhënë një cilësi dhe një armë në fuqishme në jetën kësaj bote. Jeta kësaj bote përngjon valve të ndryshme. Dhe pa dyshim se anija për të kalimin e valve është durimi. Sigurisht. Dhe se bazuar në atë çfarë flet Kurani familjart, durimi është një prej elementeve që ja mundson njeriu me arrit qëllimet në jetën kësaj bote. Më lëni të jap një shembull të thjeshtë. Po mos të ka nëna durim, si është e mundur të arrit fëmijën e vet? Po mos kesh durim në proces në jetën e kësaj bote. Ku arrin njeriu pa durim? Pra durimi është substanca e jetës me një farë forme. Pas besimit në Zotin ja dhe pas diturisë që Zoti jep njeriu, e ka ftuar njeriu që t'i jetë durueshëm në jetën e kësaj bote. E tash si ta shtojmë durimin, janë çështje të ndryshme, faktorë të ndryshëm të cilat ndikojnë në jetën individuale të njeriu, në formimin e tij e kështu me radhë. Mirë po, pista kryesore nga cila niset njeriu për ta edukuar vetveten dhe për ta fuqizuar vetveten në aspektin e durimit, pra është besimi. Besimi është ajo e cila e motivon njeriu me bë durim. Për një arsye të thjeshtë, për shembull, kur e lexojmë Kur'anin familjart, shpesh herë Kur'ani flet në mënyrë individuale dhe thot për shembull, o ti i sprovuar, thot si ti janë sprovuar ato që janë para teje, por kanë bë durim dhe kanë korr sukses të jetës. Nëse je për shembull me një val të sprovës e cila ndoshta e rënon me një farë forme ambicie jetës, përsëri intervenon Kurani me ajete të ndryshme e thotë se ja pra si janë sprovu dhe tjertë, por kanë përfunduar për shkak durimit, kanë përfunduar në pjedestale më të larta të arritjeve dhe sukseseve jetës së bote. Pra pa durim nuk ka mundësi me u zhvillu jeta njerëzore në tokë, e cilësia durimit pa dyshim pra është një dhuratë që Zoti madhërisht më ka dhënë njeriu në jetën e bote. Un për vete ti e di që s'do më përmend, po un ta kam lakmi shumë se kur kam marrë më të pyet për nonën si më duru, si më pas sabër, më pas durim. Ti më ke bom, ke fascinu, se ti ke pas durim të madh, ty të ka vdek djali. Edhe ke pas sabër, ke pas durim të madh. Ke qenë pjesëmarrës vërim ti. Në jetën e kësaj bote thash se njeriu sprovohet në forma të ndryshme. Dhe referuar Kuranit, Zoti madhërisht i ka përmend dy sprova të mëdhaja. E ka përmend pesë sprovave të mëdhaja, sprova në fëmijë, në evlad. Edhe ai i cili pra sprovohet në evlad, me humbin e evladëve, fëmijëve në jetën e bote, pra ai thjesht ka ra me një far tabori që ai do të del prej asaj sprove më i fuqishëm, por edhe duke kuptuar se mrapa sprovës qëndron Zoti madhërisht. Aje teston njeriu me ata që e donë më së shumti. Mos harroni se pejgamberi alayhis salam ka pas 7000. 6 prej tyre ka varros me dorën e vet. Sa ka qenë gjallë ai. Vetëm një vajza pejgamberit Fatimia
ka ndruar jetë pasi që ka ndruar jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne durimin e kena marrë për pejgamberve. Por ata në jetën e kësaj bote kanë thënë dietarët e mëdhaj në komentin e një hadithit të pejgamberit se Zoti i madhreshëm ka më sprovu katër gjëra me katër tjera. Thotë ka më sprovu, do të thonë ndarjen me bashkim të anasjelltas. Në rast se Zoti i madhreshëm të gëzon me një fëmijë, pra mos harrosen një ditë dikush do të dalë prej së bote më herët. Por vëllai dashur, mos harro se vdekja nuk është fundi i gjithçkafit. Dhe këtu vjen shprehja e besimit në Zotin e madhreshëm. Si është e mundur ti me fundos në dhe ata që do më shumë ti, edhe mos me pa kurrë këtë jetë. Dhe po e kthejmë në rastin tan personal. Si është e mundur për shembull me hudh në dhe nanën, e cila të ka rrit, dhe me mendu pra se ka marr fund gjithçka në dhe? Jo. Vdekja është një urë lidhse, por është një faktor ndarës përkohësisht që ndonë këtë jetë me të kalumen dhe ndonë ato që kanë jetu bashkë, por gjithsesi bashkumin botën tjetër. Kur flitet për durimin këtë rast, Zotë i madhërishëm i ka premtuar gjenet dhe bashkim në gjenet atyre të cilët bajnë durim në rastet e tila. Dhe ai cili ka përvu këtë qështje, e din më së miri me spjegu në atë kuptimin dhe në real. Shpesh herë më shkon mendja të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka vëros njënin prej bijve tina, edhe ka thonë një fjalë shumë të rëndësishme. Ka thonë, si kurse mërzijën time, t'ja hedhë mi kodrë se Uhudit, dhe në aspektin shkencor, kodra Uhudit pas ka që ndrëshmërit madhe, në aspektin shkencor. Aje ka thonë para 1400 vite, por që tashtë në shkencor si piste e studimit. Dhe thot për nga mesam, si kurse mërzijën tem, t'ja hudhi kodrë se Uhudit, thot aja kodrë gjigante, do t'ishte basë kur pluri Saharës, për mërzijës që kam. Thot për me gjithate, thot unë jam besimtar, dhe di se Zotë i madhreshëm e së përvon kanë të donë në format të ndryshme, dhe di besimtari se jetë akse bote është një arej në vrashtë, shpesher për balmi me të pamundërën, dhe shpesher për shemë vdekja ndërhyn, dhe me një farforme e prish lumëturin e jetës e bote, por me gjithate të janë kalimtare, dhe dhash Zotë i madhreshëm që na bashkon gjenet, me gjitha to që jemi taku një jetën këse bote dhe kemi dasht, dhe tjetojmë ati ku s'ka dhembje dhe s'ka mërzi. Kisha pos dëshirë dy fjallë për djallin të ndhoq? Nëse... Nuk e di sa është... Për njëm prej shumë për vete, kure këm po. Nuk e di sa i shërben edhe publiku. I shërben shumë, sigurisht. Po për flasë në atë kuptimin e marrës mësim për njëri tjetrit. Sepse edhe ne kemi marrë mësim për e dikuj tjetër, në rastet të tila për shembull. Mi po e bajnë një qështje publike për herë të parë. Shpesh herë më ka ra me falë namaz të gjenazeve të ndryshme. Shokve, babadarve të shokve, miqve kështu me radhë. Ato që na dëgjojnë, le ta dinë, një temë deri sot, nuk kam një kënaqësi më të madhe namaz të gjenazës, se sa atë ditë kur ja kam falë gjenazën djalit tim. Dhe shpesh herë i baj pyetje vetë, thamë shqyr që s'ka qenë dikush pranë meje, dhe më mpa se si kisha dëshirë të keshi, a unë në realitet isha lidhë në namaz. Dhe aty kam kuptu se komunikimi shpirtëror është i pavdekshëm. Dhe kam kuptu se urat e komunikimit me ato që kanë shku në botën tjetër, para nesh i ka krijuar besimi. Dhe me një farforme e kam përmledhve të vetën dhe këtë përvojt duat t'jap të tjerve, në ratë parë nuk ja dëshiroj as kujtë, për në ratë se ndodhë duhet bëmi të fuqishëm dhe duhet të adim se jetë e këse botë e kalimtare, e botë a përjeqme, është për ata të cilë kanë besu dhe kanë duru jetën se botë. Bravo për këtë dërim, është shembull për neve, sigurisht. Unë jam mundu, diçka me të bo një surprizë interesante për djallin që në kanë duru jetë. Ti kje dhe do vojza? Po, i kam tri vojza, i kam. Inshallah rritër me prind. Amin, inshallah me gjithve, ja rabi. Sonë të njënën ta kemë përzidhë, për i tim vekem ftu. Falem dherit. Êshtë besira si di e fëtëve me Eduard të kitje. Surprizet. Surprizet. Mashallah. Kjo është vojza e huqës, bravo. Falem dherit shumë, sa drejtë. Shumë falem dherit, më kebe fasu me. Sko problem. Falem dherit shumë. Edhe kjo ka orë diçka me besira. Falem dherit shumë që i rëdhe. Sko vojza. Qka kime i thonë Bobit sante?
një letër që ka shkruar për vllahun tënd, Seidin. Kush e ka shkruar? Babi jonë Ardian Seidi. Okej, hajde, më na e lexo. Babi im i dashur, Zot në emër të nënës dhe motrave të mia, dëshiroj ta lexoj letrën që ja shkruave vëllau tonë Seidit. Biri im Seid, kur vdekja ndërhyri mes nesh, i hodhi poshtë maskat e lumturisë së kësaj bote. Atë ditë kur të mbulova me dhe, mërzia ma shtrëngoi shpirtin aq fort, sa më duk se as kodrat e botës nuk peshojnë më rand. E kujtoj si sot, ditën kur erdhe në këtë botë, ishte ditë e premte. Isha duke filluar ligjëratën e gjumas, kur nëna jote më dha lajmin se ti erdhe në mesin tonë. Pas gati një vit, ditë e premte, si për çdo ditë, erdha të të vizitoja në spital. Të gjeta sy hapur, të shtrëngova e të putha fort, si kur ta dija se në këtë jetë nuk do të përqafohemi më. Atë ditë mjekët më thanë se shëndeti yt është përmirësuar. Me gëzime, me shpresë të mora në shtëpi, aty ku me mall të prisnin motrat e tua, e ku duhej të rritesh me familje. E ti, pas një dite ike për në botën e lumturisë, por me veten ai morë shumë ëndra të përbashkëta familjare. Biri im, tani i bëre 4 vite që je larguar nga ne, e që nga ajo ditë, vetëm një herë u takuam në ëndër. Jo rastësisht, ishte ditë e premte, koha e namazit të sabahut. E sa shumë të lakmova e doja të isha në vendin tënd. I rritur e i bukur, buzëqeshe sikur hënat ishte ndalë në ballin tënd. E buzëqeshja jote i dha shkëlqim rrugës mes dy kordonave me lule, ku në ecja drejtie na të kapshma xhepës. Nuk arrita më të përqafu. Ndoshta ishte ende herët për mua. Biri im, Seid, dije se unë fort besoj në Allahun të mbremtimet e ti, dhe e di se ti nuk thejesh më pavarësisht mallin ton, sepse në këtë bot nuk e ke më mirë se në botën ku je, aty ku nuk ka dhimbje e as mërzi. Ne, me ndihmën e Zotit, do të bëjmë durim, e te vazhdo aty ku je, i lumtur e fatlom. Deri në ditën kur do bëhemi bashkë të gjithë ne, unë, nëna jote dhe motrat, e të çmallim në xhenet, inshallah. Bravo. Çka më thon pas kësaj letre? Faleminderit për këtë surprizë që nuk do të kisha pas qef kur më ndodh. Por me gjithat e njetin e kësej bote, fatin e jetës e ka ndorë Zotin Madrishëm. A i ka dashë rrugtimi em si prind, edhe jeta vajzave të mija të jetë kështu, ta ke një sprovë njetin e kësej bote, por jemi të bindur dhe si familje, se pas gjithë kësaj sprove, vjen mëshira Zotit Madrishëm, dhe ne nga ky vend këtu pra, i dëshirojmë gjithë për fëmijëve jetë të gjatë, dhe dëshirojmë çifte bashkëtorë fëmijë, sepse dhurata më e çmuar këtë botë është fëmia, por megjithatë ai i cili jep dhuratën është Zoti i Madhërisëm, ai i cili ka dhënë jetën Zoti, ai i cili jep vdekjen Zoti, dhe ne ju kemi dorëzuar Zotin e Madhërisëm. Faleminderit shumë për këtë surprizë. Bravo. Shumë faleminderit. Zoti shpëton. E kishme lënë edhe Labinot Rexha bashkë me Rolandin sonte kanë përgatitur një diçka interesante për juve. Faleminderit shumë, i nderuam. Na keni nderuar. Faleminderit shumë. Kam respekt jashtëzakonshëm për ta djemt. Faleminderit shumë. Zoti ju dha shëndet gjatë, Labinot. E paçi fat këtë jetë. Do të kisha dëshirë që të vija afër Hoxhës. Pa problem. Është një derë privilegj. Me kënaqësi vëlla vjen. Me kënaqësi vëlla vjen. Mirë se vjen. Ne kemi bogati brëm bashkë me moderatorin e njohur, kështu që pak është prekse për mu, po shpesoj që du t'ja dali. Zoti të rujtë, Zoti shpërblift. Ku lindë ti, po të lindi mua, ishe si angjo që Zotit kishtë dërguar,
dhe kuptimi që tjetës ton. Gëzove nane babë, gëzove fisin ton. Ti dhe kuptimi që tjetës ton. Gëzove nane babë, gëzove fisin ton. Biri ipse i sa shpet erdi ditën, të ndahesh nga ne. Sa shpet erdi ditën, të fusim në ve. Do shta në atë pot, ti ke qëtë shpeti. Dar zoti ma të takomi në shim, dar zoti ma të takomi në shim. Gëndu shumë nga Vena Tregja, falimderit shumë da. Falimderit të Rolandi, sigurisht. Allahumme amin, ja Rabbi. Qëka me thonë pa kësaj kongët mrekullushme, veç kishmi shku me blok të dytë të marketingut, hoqë, nëse i pajtimit, ose një mesaj për e ti? Pa dyshim, ju e dini mirë programin tuaj, po lutë, unë po i bashkan gjitëm lutjes fundit, që Zotë Madhërisht nga bashkon në gjenet. Dhe t'ju them nanav dhe babalarve se në rast se sprovoni njëtën se bote me një sprov të tilë, ka puni për besimi. Sepse vetëm besimi është ajo që na garanton takimin në botën e ardhshme. Jeta kësaj bote ka një ndarje të dhëmshme, por ndarja në botën tjetër është më e dhëmshme se kjo. Dhe shpeshherë kur lexojmë Kur'an se Zoti i Madhërisht po thotë ndarje e madhe dhe e dhëmshme është ndarja ku ndahet në urtë të Siratit. Dhe dikush ndahet për xhenet e dikush për humnerën e pafundshme. Por na shpresojmë që të bëjmë durim dhe të takojmë inshallah taala në xhenet. Pra nanat të cilat i përcjellin bitë e tyre për botën tjetër, le ta dinë se e kanë përcjell një garantues të fortë për në xhenet. Sa që është transmetuar në hadithe të shumta, se në qoftë se fëmia vdes i ri dhe shkon në xhenet, i thot Allahu Dhul Xhelal, o Zoti i Madhërisht, nuk dua të hyj në xhenet pa hyj baba dhe nëna jem. Pra na shpresojmë që inshallah ata e kemi garancën botën tjetër. Bravo. E këshmi liru besiren edhe këshmi shku me blok të dytë të marketingut. Marketing, themi pas pak. Jemi këthyri prej blokët të dytë të marketingut bashkë me musafirin tonë të nderun, teologun Eminiuar Ardian Sejdiu. Këthemi te këpyti të unë, Ahuqë. Po, po tjetë. E dim që lufta ma e modhën në këtë botë, thonë që bëhën dërmjet dreqit, apo shejtonit edhe njeriut. Cilë është mashtrimi ma i ma që i ka bëhën dreqit apo shejtonit njeriut, këtë botë? Pa dyshim se është një betej, po thuaj se pa përfunduar mes dy krijesave. Mes krijesës njeri dhe krijesës shejtan, që në gjuhën shqipe i thonë nga dreq. Dhe kjo betej është e hershme, dhe përfundon atë ditë kur përfundon gjithë shka njetën kse bote. E cilë është devijimi më i madhë që djalli ja bën njeriut, pa dyshim se a i fillon për besimit. Kur djalli arrin me deviju njeriut nga pikpame besimit, pasaj e ka ma let me deviju në rafshin shëqëror dhe në rafshin e jetës. Sepse qëllimi ti final është kjo, mi a shkput lidhen vertikale me Zotin, dhe pasaj mi a mundësu njeriut me kriju averzione në jetë, deri aty sa që mësë me thonë deri në atë nivelin që e qënë deri te qmenduria, dhe me thonë e imaginatës e njeriut. Zotë i Madhërisht mja ka të rejkë vrejtë njeriut para Ademit, sepse ne në Islam e dim se njeriut i para është Ademi. Zotë i Madhërisht mja ka të rejkë vrejtë duke thonë se ta kishë parasysho Adem, se armik i përbetuar jyti dhe atyre që vinë pas teje, është shejtani mëllkun. është dhe me thonë djallë e cili pra ka për qëllim degradimin e vrerave të njeriut. Shtrohet pyetja pse kjo urrëtie mes njeriut dhe shejtanit. Çfarë faji ka njeriu që ai për shembull të jetë kaq armik ndaj njeriut? Arsyeja kryesore është tentativa e shejtanit për me dominu çënë njeriu.
dhe me një madhësia ti karshi, do me thonë, urnat Zotit Madrishëm. I njëti urdhër u dha pe Zotit Madrishëm për dy kresat, njeriu edhe shejtanin. Njeriu e respektoj atë urdhër, do me thonë, prej Zotit Madrishëm, ndërsa shejtani e refuzoj duke thonë se unë jam më i fuqishëm se njeriu, sepse prejardhën e kam prej zjarit, kurse kjo njeri e ka prejardhën prej dheut. Dhe këtu ka fillu pra beteja e parë mes njeriu dhe shejtanit, e pastaj është çuditërisht kjo çështje. Zoti Madhërisht i ka dhënë shejtanit aftësi të ndryshme për devijimin e njerëzve. Por njëkohësisht edhe i ka dhënë njeriu mbrojtje kundra tina. Mbrojtja vetëm kundra devijimit të shejtanit, por është domethënë besimi. Po e përmendni një çështje që është përmend Kur'an. Shejtani kur ka thonë se do ta devijoj njeriu, a mundi me marrë me mend se e ka thonë shejtani këtë që sot është aktuale? Ka thonë aq shumë, ka me deviju njeriu, sa që ka me bo me urrejt krijimin e vetë. Dhe sot jetojmë kohën bashkohore, për shembull, kur shohmi operacione të ndryshme plastike të fytyrës, të deformimit të kodit të njeriu. A kjo në Kur'an ka ardhur para 1400 vjetë si fjalë e shejtanit, ku ka thonë se unë do ta devijoj njeriu deri në atë mos, sa që ai ka me urrejt krijimtarinë e vetë. S'ka mi pëlqy konstrukti si njeri dhe ka më mashtru në forma të ndryshme të devijimit të kodit, dhe me dhonë fizik që e ka njeriu. Mi pra, që më zgjanohemi shumë, mashtrimi më i madhë që e banë shejtanin njeriu të është shkputja prej besimit të drejt dhe mundësia tjetër për me kriju aversion në jetën kësaj bote. Duke shkput nga raporti me familjen, nga raporti me shoqërinë dhe duke mundësuar njeriu pra me kuptu jetën nga një këndë vështrim që nuk i garanton stabilitet e asë lumturinë këtë botë. Po sigurisht, ka dhe xhallor, për shembull, dionin prej tyve ka pretenduar që është taku dhe ka biseduar me shejtanin. Çka mendoni ju për këtë? Është e mundur? Kur i referohemi kësaj çështje, do ta kemi parasysh. Janë tri krijesa të llojit të ndryshëm këtë botë. Çështje mundshëm komunikimi mes tyre. Për shembull, ne kemi me lajkët të cilët janë krijuar prej dritës. Por komunikimi me njerëz është i mundshëm. Për shembull, çysh kanë komunikuar pejgamberët me Melaçën? Pra është e mundshëm komunikimi. Dhe në anën tjetër e kemi shejtanin e cila është krijuar prej materës. A është i mundshëm komunikimi me ta? Po. Po kur flasmi për shejtanin, ta kemi parasysh. Kontakti me shejtanin e parë, nëse unë më thonë me komandantin e parë të tyre, është i pamundshëm. Ndërsa me prorët e tyre, e tina, sepse sikur njeriu që është zhvillu për Ademit njeriu i parë, dhe sot i kemi 7 miliard njerëz. Edhe shejtani iblisi, shejtani i parë i krijuar, por sot ndoshta ka 700 miliard, ndoshta po them, shejtan tjerë në tokë. Pra komunikimi me to është i mundshëm, por është i rrezikshëm. Është i panevojshëm, total i panevojshëm. Por është i rrezikshëm, dhe është i panevojshëm, por ja që është i mundshëm. Është i mundshëm. Shpesh prej pyetjeve interesante që e kam dëgjuar të thonë, hoxhallar thonë flasin për kalubeleje. Çka është kalubeleja në fakt? Ma dje dhe në për poezi të hershme të Naim Frashit, për shembull Sami Frashit, e kemi dëgjuar këtë fjalë kalu bele. Të janë dy shprehje të cilat në Shqip nëse i përkthemi, është një përgjigje decidive për balë një pytje të pashmangshme. Për shembull, kjo thonje është thonë kur Zoti Madhërisht ka kriju shpirtat për njerë. Dhe ju ka thonë, elestu bi rabbikum, a jam unë Zoti juaj? Dhe të gjithë kanë thonë, kalu, bele, po, Zot, gjithësësi, ti e kriju si jonë. Dhe Allah thot, ma në menë këtë fjallë, se ku të vinë jetë e kse bote, dhe të balavashurin më realitetin, mos u këthenin botën tjetër me thonë, e kemi harru këtë porosi që kemi thonë. Ma dje këtu përdu me thonë, me quni mesajsh. E këni pa, për shembull, shpeshere dëgjojmë një fjali, ku themi se ose lutemi në sejdë, o Zot përkujtona besën me cilën kemi janë këtë dënja. Cila besa? Beslidhja se ti e Zotë i unë. Që ke fjallë kalu bela, është përgjigja decidive, që qenja njeri dhe kërjes atyre në përgjësi, ja japin Zotët Madhërisht, kur pyten se a jam Zotë juaj. Dhe ne kemi thënë po. Por që ka ndodhë në proces? Këtu po flitit për devimin e madhë pasaj të shejtanit. Kur dhim në arenë e kse bote, dhe provon shejtani për shembull me lut rolin e vet për shkak të kriju. Këtu pra e ndan
këtë marrëveshje me Zotin. Mashtron shumë njerëz dhe pastaj ndoshta vdesin pa besim dhe harrojnë pra këtë fjalë që i kanë thonë po Zot, ti je Zoti jon dhe kudo që shkojmë në këtë botë ne do të besojmë si Zot. Po kthehemi prap tek njeriu. Si ta ndjen njeriu që e ka Zotin me vete, për shembull, që e ka Zotin në zemër ose po i ndihmon? Me hetu. Në radhë por edhe kur njeriu nuk e akcepton ose nuk e ndjen afërsinë me Zotin, ai veç e ka afërsinë me Zotin. Sepse është e pamundshme të zhvillohet jeta pa ndihmën e Zotit në jetën e njeriu. Por kur e nin njeriu afërsinë me Zotin, shpesh herë për shembull kur shtirën argument të jetës. Për shembull, mbështetet ndije, dështon. Mbështetesh në analiza, dështojnë analizat. Mbështetesh në faktor të jetës, dështojnë dhe arrihet qëllimi, këtu e kupton se mbrapa asaj është afërsia e Zotit me ty. Pra i ka thyr ligjet me të cilat ti jeton, në jetën se botë e mësuar me tu me ta, por thjesht afërsia e Zotit me ty të ka nxjerr prej kësaj krize. Për shembull, shpesh herë ndëgjojmë raste të ndryshme për njerëzve. Thojnë për shembull, unë e pash vdekjen me sy. Dhe u binda se s'ka më jetë. Nuk e di se si shpëtova. Pra këtu është dora Zotit madhreshëm, që i ka thyr ligjet me të cilat funksionon njeriu, sepse Zoti madhreshëm ka ligje tjera. I ka thyr ligjet me të cilat njeriu pra mashtrohet në këtë botë dhe i ka thonë po të jap edhe një shans tjetër në jetën e botë me kuptues se gjonat e mëdha nuk varen për asaj që ekipo rrethi. Por thjesht në varën për vendimit Zotit madhreshëm. Kurse ne e kemi edhe një formë tjetër të asoj që e ndjejmë Zotin afër, për shembull në përmes lutjeve në namaz. Tu fillu prej në kam, tu e përmend se o Zoti më i madhi, tu ra në ruku dhe kur bim sejdë. Kjo është krenaria më e madhe mes Zotit dhe njeriut, se njeriu e kupton se sa është i dobë pa Zotin. Dhe njëkohësisht e din se fuqia e tij në varet vetëm prej Zotit madhreshëm. Dhe me një farë forme pra e ndjen në shpirt afërsinë me Zotin e madhreshëm. Bravo. Po, Gjone, kom përgatit edhe një surprizë interesante për ty, ti e di që je edhe shumë komtar, burë. Për mene më herët edhe figura komtare, Sami Froshin, Lajm Froshin, edhe e di që je marak, po menaj në qoshtën e kumbit, me përmend. Unë mendoj se Zotin e madhreshëm kishë dit edhe ka pas mundësi më në falë ndryshe, por ajna ka kryuar në këtë tokë, në ka dhonë këtë gjumë dhe në ka bërë pjesëtar të kombi. Dhe për asë një qmim nuk kam nevoj që të lakmoj në kombi tjera, në gjumë tjera, apo diçka tjetër. Dhe jo vetëm kaqë, por e ndjej obligim moral dhe fetar me punu gjatë të rjetës për avancimin e vlerave tona komtare. Në jetën temë përdishme i kam tri parime për cilat jetoj dhe më stash Zoti për cilat des. Besimi, familja dhe kombi janë tri çështje për cilat unë jetoj në jetën e kësaj bote. Dhe bëj përpjekje maksimale me avancim. Bravo, sigurisht. Sonte me një këngë pak patriotike e kem ftu, është një voglësh, ka shpreh interesim, më ta bëj një surprizë të bukur, është Ensar Luta e ftoi me Eduard Gjergj. Faleminderit. Ta vladit i balin toka, qo se ty
Gama Ensari bashkë me Ella Vilatrizi. Bravo, suksese. Bravo, bravo. Hajde lutë për qëmë, hajde. Bravo. Bravo. Po, që ka me thonë tjetër surprizat mira, kisha posë dëshirë një mesaj për fund, kisha falendru shumë. Në ke emocionu gjithëve një emision fantastik. Faleminderit në radhë parë dhe njerë për ftesën, dhe inshallah gjithmonë në emisionet tuaja, flitet mirë, dëgjohet mirë dhe mësohet për mirë. Dhe sa për fund, shpresoj që gjithmonë të jemi të bashkuar në fushat të ndryshme të jetës, për një qëllim për cilën kemi arë njetën e kësaj bote. Pa dyshim, kur dëgjuam këtë zëtë bukur, dhe kur e dëgjuam emnin e komtarit të unë të madhë, adetarit të unë të madhë, heroit të pavdekshëm, Adem Jasharit, mendja në shkon se ne duhet punojmë shumë për të krijuar gjeneratat e reja të cilat rritën me frymën e ti, dhe me dashurinë që ka pasaj, dhe të bëmi një kombi fuqishëm që të japim simë dhe tjerëve, dhe të kontribuim pra në vazhdimësi për ruajtjen dhe avancimin e vlerave njerëzore në brenda dhe jashtë territorit të Kosovës. Unë të falenderoj shumë dhe inshallah gjithmonë takohemi për mirë. Bravo. Unë e kam nga një dhurat për fond prej sponsorit të unë Eurofoodi. Janë dhe pije vendure edhe produkte vendure. Një për Huxhën. Faleminderit shumë edhe prej Eurofoodit. Një për Ensarin. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Edhe sigurisht një për Labin e Trezën, se pe lyp. Unë kësha falendru shumë që kini gjithë kohë me qenë sonte, Ensarin sigurisht, por edhe masë shumë ti teologun të unë të minjurë Ardian Sediu. Faleminderit shumë. Faleminderit e bjuve. Faleminderit. Faleminderit e sa. Faleminderit e gjithëve. Faleminderit e publikut, i themi shikuzve natën e mirë, ka qështë e për sonte, shimi javën tjetër sigurisht. Faleminderit.